Edhe Shijaku është një nga zonat që ka pasur dëme të konsiderueshme si pasojë të tërmetit të Samartës. Në pamje të parë, këto pallate duket se i kanë shpëtuar lëkundjeve të 26 nëntorit, por për brenda, çdo gjë është e hedhur në tokë. Banorët e kësaj zone tashmë janë me moral të gjunjëzuar, ndërsa shtëpitë shikojnë si diçka që u ngjall frikë, pasi dëmet e shkaktuara krijojnë pasiguri tek ta. Dëmi i parë është që na ka dëmtuar neve herë. Jemi stresuar shumë edhe akoma i kemi tërmetin nën ballësh kokë. Na duket sikur po bën tërmet edhe në këto momente që po flasim. Nuk po stabilizohemi dot. Por ne duam ndihmë nga ana psikike, psikologjike, na ndihmojnë, na japin një farë shpresë. Edhe ç'a shkërkojmë ndihmë vetëm duam në siguri tash për shtrim, asnjë gjë tjetër. Ndërkohë, kryetari i bashkisë Shijak në një intervistë për Klan Plus tregon se ka marrë të gjitha masat për të strehuar qytetarët e tij, si dhe pritet të bëhen verifikimet e pallateve të dëmtuar. Vetëm në lagjen Lugina kemi rreth 16 apartamente që bashkia Shijakut i ka nën kontroll me qëllimin e vetëm që mos të kemi humbe jetës njerëzish. Prandaj kemi bërë dhe evakuimin e këtyre pallateve. Këto pallate janë të banuash? Do na duhet dhe një staf më i mirë i fushës që ti përcaktoj të gjithë të pallate janë të banueshme apo s'janë të banueshme. Bashkërisht me banorët, i gjithë administratat dhe gjithë stafi bashkisë jemi 24 orë me banorët. Tërmeti i fuqishëm i Samartës ka çar tokën në rreth 1 kilometër në fshatin Jup të Shijakut, ku prej tij ka dalë rër dhe ujë. Banorët shprehen se nuk janë hasur më parë me të tilla ndodhi, ndaj nuk e din se çfarë të mendojnë për këtë dukuri.